Emri i tij është i lidhur me këngën Lulebor dhe ai cilësohet si baba i kësaj këngë. Simon Gjoni dhe veprimtaria e tij muzikore sillen në vëmendje përmes monografisë Simon Gjoni, Muzika dhe Epoka, të promovuar këtë të hënë në Akademinë e Shkencave. Qëllimi i librit ishte pikërisht që këto vlera që kanë krijuar artistët në vite t'i kalohen brezave të rinj. Është bazuar edhe në kujtimet e mamas time, Ermira Gjoni, pianiste, e cila pa atë nuk do ishte mundur që të shkruaj ky libër. Falenderoj edhe të gjithë muzikantët e tjerë që më dërguan për ato analizat muzikore. Kur ka ardhur nga Shkoslovakia, Simoni ka drejtuar baletin Lola. Ishte hera parë që unë e shikonja duke drejtuar një dirigent të ri që kishte ardhur. Edhe më bëri shumë përshtypje orkestra, tingëllimi i fuqishëm, edhe ai me personalitetin e tij, me komportamentin e tij e inspironte orkestrën. Për arsye të prapambetjes që ka pasur Shqipëria në rrugën e klientarisë artistike, në ndryshim nga vendet e tjera të mëdhaja, ku interpretuesit ishin ata që jepnin zhvillim muzikës. Në vendet e tjera tek ne kanë qenë kompozitorët, të cilët kanë qenë si thuash një byro më vete, një tribun më vete. Simon Gjoni ka qenë mësuesi im i parë, e i vetëm i dirigjimit. Unë kam qenë i vetëm i studenti i tij. Nga ai mora bazat e dirigjimit dhe komunikova ngushtë për 5 vjet me radhë. Sigurisht, dirigjentit i duhet të mësojë edhe nga specialistë të tjerë të fushës, por mësuesi i parë le gjithmonë gjurmë. Simoni më ka lënë mbresë të pashlyeshme për njohuritë e tij metodologjike dhe dirigjerare. I lindur në Shkodër në 28 tetor 1925, Simon Gjoni është kompozitori shumë këngëve të njohura për publikun, si Lulebor, Sularushës, Sytet u si drita, Thyelli i çobanit, Nëna dhe çika e të tjerë. Ishin pikërisht këto këngë të cilat e çuan më tej traditën qytetare të lirikës shkodrane. Studimet e larta ai i kreu në Akademinë e Lartë Muzikore të Pragës, ndërkohë që është një nga kompozitorët shqiptar i njohur ndërkombëtarisht për epokën e tij. Është një ndër dirigjentët e parë të orkestrave tona simfonike, të teatrit, të operas dhe baletit dhe të radio-televizionit shqiptar.